chyba jakiego Riddle Charge. Вот здесь, да, Татьяна!
Avant. À la famille, la soule. The tool and staff port must turn more through. Ce tu unge? Mi-a spin pe direct ce ți-aș venit. Hopim këtu bim madhështor nëmën këshillit pajtimit vëqëtërnës i cëllë është i formuar prej parlamentit rinor në gjirin e lidhje demokratike të vëqëtërnës. Cili këshill, iniciative e trive edhe marë poplis shqiptar. Bane të arqonit. Dhe që rili i pajtimit vështërnës edhe marë Kosovës ka jën këshillat, e ka kërkuar i nija edhe marë popli Kosovës. Ashtu e ka përqafua marë popli Kosovës këtë iniciativë, këtë bashkim edhe këtë vlasnim. Pra, une nuk kom fjallë të lavdroj sëtë këtë të bimë, gëzimi, këtë të bimë, bashkimi, këtë të bimë, vlasnimi, se në kanë dik një plog e vjetër, e cëllë në ka qkatruën mes lovët për lovë, shëqit për shëqë, se qka është shqiptar, lozën jënë mes vjetër. Pra, këtu e të tje, lovët, lovët më nuk dhe të kësehet pushka, e armja. Po, dhe të bohëm të gjithë vlazër një venë e të bashkuar. Ashtu këtë iniciativë që kemi marë. Kemi shkuar pej familje në familje. Po, të atëtu në familje bujare, në familje trime, i cili pecgat dorën e pajtimit. Se njerëz që din, njerëz shkolluar, ata kanë thonë edhe pësën, nuk o trim aj që e ngrehë gishtin, po është trim aj që e shtrim dorën e pajtimit. Sikur se, që i kini ata trima ju sërë na që gjithë mes neshë. Pas parje kemi familje në Rysh de Aliut,
i cili ka fal gjakun edhe tashini që tash ka përqafohen me zveti. Me... me familjen e Selmon Hasanit. Pra kemi edhe një familje bujare e cila ka shtri dorën këto dit, Ramadan Krasniqit, Zhilivodz edhe Hasan Krasniqit, Hashim Krasniqit, Zhilivodz, vlau shqiptar, vlau vet. Lazën e lutë na për kitë atë madhështorë të në muqurë më ngritë në komë. Ani bëhet mos, ani bëhet që ta shumë. Masane, masane. Masi të ullësh? Mirë, masi të ullësh. Masi të ullësh. Ha? Masi të ullësh. O bo. Bura, trija dorën në mënë poble shqiptar. Se ole, po. Hajtë fol. Fol, bura. Fol. Lazën e motra. Shuni, shuni. Në këto qaste dramatike, që peshohëm si po kalon popli ynë, une, Rushdijevi, Birit i Branë Zeqir Aliut, me vlazrit e mi, Zeqirin, Brahimin dhe Rahimin, me djelë të ogjës, Andijun e Balijun e Gjaferin, na u deshtë morën forcë dhe në emër të inteligjensës, studentve, trinis, gjoku që u derdhë, për truje të unat babalorëve tonë, edhe të unat, do të shtri dorën e pajtimit dhe qoftë fol gjoku i babljoku tim. Që kuj do thuash dërë në pajtimit, pas di shka urnë me thurë. Ska, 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 Вот, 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 вот
Motra dhe vlazër. Zimin që ne krijuan sot këto dy familje, trime, bujare, madhështore, po e festojmë fort madhërisht. Sigurisht po t'ishte e mundur. Edhe ata që u derdh gjaku i tyre, nga varret do të gëzohen për këtë manifestim që u bë sot. E cila ditë është agim i asaj që vjen nesër. Të cilën nesër e paguam. Me mund, me djes, o edhe me gjak. Gjaku që u derdhë mes familjive tona është gjak i pafajshëm. Sepse rrethonat e kanë pru popullin tonë që ta bëj atë që se ka për traditë. Tiparet e popullit tonë janë të mrekullueshëm. Nuk e urrejnë kërkon se jo më vllaun. E ndajnë edhe kafshatën e bukës me tjetër kohë. Se jo më vllaun. Kjo harmoni. Ky mirë kuptim, kjo vepër e madhe e faljes gjaqeve është garanci për atë nesër me të lumtur. E lumtur e lirë, e barabartë në demokraci. Shumë latë kemi derdhur. Ta 2-3 muajt e fundit. Derdhëm latë edhe këto 20 dit. Pri që ka filluar kjo aksion humanitar, e me lavdit madhe e krenari për popullin ton, faljen e gjaqeve. Ndryshojnë këta lotë nga ata të parët. Sepse jem lotë zimi. Që burojnë nga zemra, të cilat zemra me sotën përshërohen, nga se njëherë për gjithmonë u bashkuan zemra e vllaut me të vllaut. Këta lotë jenë edhe lotë krenarie, sepse përnzirën nga thellësia qenje sonë, qenje e kultivuar e ndërtuar historikisht në shekuj. Shekuj shumë lartë që shkojnë futën edhe në qilë, po edhe në tokë i lire. Që diku atje brenda ka fjetur angthi dhe frika e gjakderdhjes në përkta shekuj. Që me akte madhështore, si kur këj sotmi, shëndrohen jo në rrejtë jarmiqësi, po në dashurije për qafimet për jetëshme vlazërore. Shumë mi kanë lindur, janë përkundur e rritur pa këngën e nënës e të motrës, pa ngrohje në prarin e babajt e të vllajt, vetëm nga dhëmbët e hakmarrjes. Shumë të rinje të reja, nuk ju gëzuan dashurisë rinore, e aktit të sajt mrekullueshëm martesës nga hijeja e hakmarrjes. Kjo kuqeder, e të mërshme, na përcolli kudo, në arë, në fushë, në rrugë, arriti të futet edhe në universitet,
dhe vëllezër e motra, nuk është e rastit që mund nga forca e shpirti i këtyre auditoriumeve rinia shkollore studenteske, së cilëve të ju priu inteligenca e jonë që nga më plaku i merituari Anton Qeta, ja shtyp kokën kësaj kuqedre të mallkuar, që nga shkon të lëshon të gjarpi gjaku. Këto rjedha gjaku të fëmijëve tanë, të rinjve të rejave tona, të nënave baballarve tanë, u shtuan edhe me gjaku në shumë për paqë, barazi, për demokraci e liri, e që pa tjetër, kja është dhe mel graniti i saj, po një herit edhe krenari për ne. Andaj, nga zemra, let në gufoj njenja për ta. Lavdi! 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 Dhe, vëzër e motra, për hirë të këtyre falje gjakës, për hirë të këtyre përqafimeve, për hirë të këngës e gëzimit që ju këthyë njerëzve tanë, për hirë të gjakët endën të ngrahtë që u derdhë për liri e demokraci, ka ardhë qasti historik e fatlum, që tani e të tje të mësket më gjaderdhje të vlaut nga vlaut. Let betohemi! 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 Falem derët. Ka dy tri fjallë, vajzja, studente, u falimenderue, nëmën, nonave, motrave. Motra dhe vëzër, këtë atrima të cilët e shtrin dorën e ngrohtë të pajtimit, i falenderoj në emër të gjitha motra, studentëv dhe në emër të nënave shqiptare. Këta qofshin faqe bardhë, por një lutje kemi, të shuhet përgjithmonë gjakmarja në këto troje. Bashkësiste du me të lëkollin nga blaqetës i marë. Vëzër e motra dhe babalar, ju përshëndes të gjithve të pranishëm në këtë tubim madhështor e vlaznor. Erdi momenti që pas një kohë as të gjatë të flakim të keqen nga mesi jonë. E keqe kjo të cilin na elan erërat e perandorive armisht e përbetuar të njerëzimit e të shqiptaris. Kjo, re e zez e fanatizmit, primitivizmit dhe egërsis që kështë mbuluar poplin ton, është metode stërkequr që duhet flakur për gjithmon. Këtë e bëm, po e bëjmë dhe do t'a bëjmë duke ju falemderuar gjaku të derdhur për liri, martirve të demokracis, trimave të liris, bive të shqiptaris, dëshmorve të kombit. E shumë viteve të popullit ton ju kam përmbajtur parimit divide et impera për çaj e sundo. Mirë po, do të jemi syqen, nuk do të lejojmë të na përçajnë, do të jemi unik dhe gjithmonë grusht i fort për armikun. Gjakmarje, kesh tinglën të ne nuk ka vend, do të flakim, së bashku do të rojmë të lirë, do të duam njëri tjetrin, se ne nuk kemi gjak për të të quar së koti. Ne po e trasojmë rrugën e drejt të vëllëzërisë, lirisë, demokracisë, socializmit. Armiku mundet dhe do të jetë i mundur me shtrirjen e dorës. Ta shtrim dorën, të vëllëzërohemi e të betohemi për liri,
se falja është më e madhe se pushka në sy të popullit dhe kanunit ton. Tani, po e falemnderojmë inteligjencën kosovare, babëllarët tanë, nënat tona, rinin tonë, të valoj për jetë e motë flamuri lirisë. Që është rinë dorën e pajtimit. Lavdi inteligjencës kosovare, lavdi trimave të rënë, lavdi populli shqiptar. Ju lutem, të dëshmojmë edhe një herë trimrin, bujarin dhe fisnikrin ton, vëllëzër, ta shtrim dorën e pajtimit për jetë e mëtë. Faleminderit. Qëtë si pak? Në emër të këshillit pajtimit të moqitërnës e të rëdhinës, në emër të këshillit pajtimit të këtyre 5-6 fshatrave, në emër të nipërve, dajëve, kosherenjëve, shokve, dashamirve, në emër të delegatve, të bashkësive tjera, të jonëve tjera, që e ndihmuënë këtë akcion të madhë, i falenderoj edhe në emën t'juaj. Me kaq, në emër të kryetarit të këshillit pajtimit, e përfundojmë këtë akt, këtë të bim, të krenari sonë, akt i cili u prinë edhe rasteve tjera me bindjet madhe, se populli e ka përqafuar këtë dhe se shpeti do të apërfundojmë me rezultatet shkëlqyshme. Një lutje së fundi, një rrugë në lirohet këtu, që të dalin personat e dy familjeve të që të përshëndetemi me ta. Por kisha propozuar, jo dorë për dorë se i lodhim, por në të dalë me përshëndetje e falenderim. Lutëm të qëndroni ju edhe pak në të vend aty që tash pra vitër familjet e ju kaloni pra ty në pastaj. Yes.
kjo? Shreç atero. Paci, paci në barë. Come on.